Po gjithsesi, në intereson dhe kjo qasja ndaj lindjes së mesme Ukrainës. Qasja është shumë e qartë. Trumpi e ka bërë, zoti Trump edhe në deklaratën më pashme, natyrisht prirë drejt atij koncepti që unë kam konsideruar thjeshtësia prej biznesi, pra ai thjeshton çdo gjë në politikë. Thotë, unë me një telefon, me një kontakt gjithmonë ka atë në qofsën e famshme ose sikurin e famshme, sikur tisha unë, në qofse do tisha unë, gjërat do zgjidheshin. Natyrisht e ka treguar edhe gjatë mandatit parë presidencial, kush ka parasysh konfliktin që pat me liderin e Korisë Veriut. Në një deklarat, ai tha unë mund të bombardoj Korenë e Veriut, dhe në basë disa kohësht, ai bëri takimin historik me liderin Koreano-Verior. Pra, Trumpi është një personaj dhe politikan atipik, i cili me sjellet e tia, shpesh gërsheton zhdërvjellësinë edhe prakticitetin e një biznesi, nga bota e biznesis e cilën vjen, me disë element që nuk janë tradicional për ata që e shofin politikën si një profesion dhe që ka instrumentat e saj. Ndërsa përse përket situatës në lindin e mesme, kush ka vënë re është më shumë një llojgare se kush mbështet më shumë Izraelin, duke qenë se historia e krijimit të shtetit të Izraelit edhe vazhdimësia e tij ka pasur gjithmonë përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që e kanë konsideruar një faktor me rëndësi në rajonin e lindjes mesme. Ndërsa situata në Ukrainë, tashmë ne e dim që po hynë në vitin e tretë ky konflikt dhe pavarësisht përpjekjeve dhe mbështetjeve që ka për të mbështetur qeverinë e Ukrainës dhe presidentin Zelenski, ka filluar një lloj nervozizmi edhe mes opinionit publik dhe në Amerikë apo në vende tjera që kjo situatë duhet dhënë një lloj zgjidhje, por natyrisht pa haruar faktin që t'i jepet një lloj fitore në tavolinë Rusisë, në këtë rast presidentit Putin, duke legitimuar tashmë një fakt që ne e dim, po thuaj se gati 30% e territorit të Ukrainës lindore kontrollohet nga forca. Po demokratët si e kanë? Ndërsa natyrisht zonja Harris, të paktën nga ajo që deklaroi, ne duhet kemi parasysh që eksperjenca e zonjës Harris në politikën e jashtme është e pakët, edhe ajo në rolin që ka pasur, unë e theksova edhe në një studio tjetër, po ta krahasoj me ish zëvendës presidentët e tjerë në Amerikë, zonja Harris ka pasur një profil të ulët, pra ne kemi presidentin Al Gore i cili kandidoi për president, kishin profil të lartë, u bë një nga nismëtarët e projektit për ndryshimet klimatike. Zoti Biden me administratën Obama. Zoti Biden me administratën Obama. Zoti Dick Cheney që ishte arkitekti shumë lëvizjeve në administratën Bush. Kështu që jemi në një lloj situate disi do të thoja unike, pra në këtë rast edhe vetë dalja e zonjës Harris si kandidate për presidente ishte unike, pra ka krijuar disa precedent në këtë pikë. Dhe natyrisht ajo edhe po të ta vinin më gjatë deklaratave kur pyet për aspektet politike si jashtë mendoj që si thua, do të jetë vazhduese trashëgimisë nga administrata Bidenit për sa përket këtë çështje. Edion, politika e brendshme pastaj të jashtme. Pra, e fillon që nga taksat, shtesa e mesme, shëndetësia, shkurtimisht. Diferenca është shumë thella mes dyja palëve sigurisht. Është pjesa e ideologjisë në Shtetet Bashkuara vazhdon të jetë e shumë pranishme në Europë dhe jo vetëm në Shqipëri që s'ka asnjë ideologji, po edhe në Europë deri diku janë hibridizuar, kanë shkuar gjithë drejt qendrës. Në Amerikë janë akoma ende shumë të qartë në ideologji dhe Trumpi është më afër biznesit, më afër korporatave për uljen e taksave, madje ka një ide që nëse fiton mund t'i ofrojë një post të rëndësishëm drejtuesit të Teslas, Elon Musk, i cili vetë nga ana e vet ka folur për një deregullim të gjithë strukturës amerikane, pra për të shpërbërë një pjesë të madhe të agjencive federale, që pas tyre janë të panevojshme dhe nuk hynë në punë, që është një ide ngjashëm me atë të presidentit të Argentinës Javier Milei, i cili mendon se gjysma e ministrive nuk hynë në punë prazi, kështu që duhet të hiqte. Pra ekziston kjo mundësi që në momentin që Donald Trump vjen mund të kemi një politik, le të themi ekstreme të djathtë në Amerikë, një lloj zbatimi në praktikë asaj që Ronald Reagan thoshte që në fjalë, por që nuk e bëri kur në praktikë si vetë nga ana e tij. Ndërkohë që pjesa demokratike ka mbështypjen që në vitet e fundit ka shkuar më shumë majtas me Bidenin, me Harris, nuk ka qenë kaq majtas në përgjithësi Partia Demokratike në Amerikë siç ka qenë në kohën e Obamës. Janë fokusuar më shumë edhe taksa sigurisht tek shtresa e mesme, njëkohësisht tek ato që janë pakica në Shtetet e Bashkuara, po janë fokusuar edhe tek pjesa e luftrave kulturore, tek çështjet e gjinore, tranzinore, etj. Gjë që mund të është një lloj, le të themi, politike që mund të jetë më fokusuar në administratën Harris, pra do të jetë një vazhdimsi e administratës Biden, madje unë mendoj që politikën e brendshme jo vetëm vazhdimsi, por mund të jetë edhe një largim edhe një shkuar edhe më shumë majtas në politikën amerikane në krahasim nga
ajo. Po ajo ndërkombëtare, politika ndërkombëtare. Politika ndërkombëtare. Kanë të ndryshme pak ashtu në qasje. Edhe dje u prek pak, nuk u prek rastësisht pak,